në zanatin ton. Edhe variantin, hipotezën, mushat. Deri këtu. Tani, hipotetikisht, Lenci ka drejt. Do me thënë, ai mund gënjej, Lisi, generali, mundet të gënjej, kur thot, mua më futi Agaci. Mund mos ta ke futur, ne s'kemi asnjë provë tjetër që atë ka futur Agaci. Por mund të ketë drejt. Apo jo. Por, po të shkojmë me deduksion. Kush përfitoi nga veprimet e Lisit? Dhe prandaj un këtu shoh një gjë që rusët, FSB-ja e sotme, KGB-ja djeshme qunte kompromat. Pra, që një zyrtar të huaj e kompromentojnë për ta përdorur si duhet. Agaci nuk ka pasur, në qofë se ka qenë Agaci, ose një Agaci tjetër në favor të pushtetit. Nuk ka dashur të bëj Lisin të pasur. Ka dashur ta implikoj Lisin me kriminel për ta përdorur si të doj. Dhe ta kthim pak filmin mbrapa si u përdor Lisi. Kjo gjithmonë në qofë se hipoteza është ti po flet në mënyrë hipotetike. Në mënyrë hipotetike, sepse... S'kemi një tjetër në dorë. Veprimet e Lisit, ne kur nuk e dinte gjithë Shqipëria që ishte mbushur me kanabis, na nxori atë raportin e famshëm që 99.2 kanabisi është fikur, është shuar, është azgjesuar. Tani, me raportin e guardiat financave të Lisit, që kishte marrë pronën nga i dyshuar ja Agaci, doli u bë ajo. Sajmir Tahiri bëri konferencën e madhe në shtator 2015 antidroga historisë suksesi. Ke palla di konferencë. Te kjo konferencë doli dhe Donald Luja që na foli shqipe na tha që lufta kundër drogës në Shqipëri po bën hapa përpara dhe mediat e Kazanit dhe opozita në atë kohë thoshin Shqipëria po mbushet me drogë. Dhe pasi tha Donald Luja këtë, Edi Rama dilte në parlament dhe i përgjigje i Sali Berishës dhe Josefina Topalit, po të kishte kanabis këtu, nuk do fliste ambasadori Amerikan? Pra si u bë filmi, korruptohet Lisi publikon raporte falso që Shqipëria s'ka kanabis, ambasadorët e Leshit i bien këti fylli në për konferenca, dhe gjitha këto i merë Edi Rama dhe na bën ne për budalej që këtu s'ka kanabis kur gjithë Shqipëria ishte mbushur me kanabis. Pra, prandaj unë, ndryshe nga dyshimi që thot Lenci, jam më i prirur t'i besoj këti dyshimi tjetër, që po, Agaci apo një Agaci tjetër e ka kompromentuar Lisin me kriminel për ta përdorur që Shqipëria s'ka kanabis dhe për t'na bërë gjithë idiot. Se Shqipëria që mbushur. Po, shiko, kjo shifra 99.2% që ne atëherë na ka bërë përshtypje përveç të tjerave edhe për shkak të ngarkesës që kishim me këto. Ishim mësuar në diktaturë që thuhej 101.2%, 101.3%. Ja. Dhe na binte Sajmir Tahiri është shkatruar 99.2% e kthej nga kamerat. Po të kujtoj e si përfaqeve të monitoruara nga Lisi, nga Guardia di Financa e Lisit. Fokusoje. Ja ku. Prandaj kompromentohen këta që të bëhen si budallëj. Njëri kompromentohet që thot opozita blehet nga rublat ruse, tjetri që Shqipëria s'ka kanabis dhe i trajtojnë shqiptarët si kavje, për t'ju imponuar një realitet të paqen. Tani unë po t'jap një informacion që ndoshta dhe mund t'jetë përmendur më përpara, po kur e kam dëgjuar fillimisht në atë kohë ka qenë tronditës, dhe ky ka qenë informacion nga burime lokale, të cilat i besojmë, të hecim se kemi emra të tjerë në listë. Po. Ishte i vërtet, po në çfarë kuptimi? Që ishte i shkatruar. Një apo dy ditë para se policia të shkonte të me uniform blu të shkonte të bënte kooperativisin për të korur kanabisin, kishin vajtur qunat, kishin hequr boçet atë pjesës, për nuk është e gjithë bima që blen. Dhe policia shkonte e hiqte ato që të numëron të rënjët. O Lens, po flasëm për gjithë Shqipërinë, nuk thotë një zonë. Edhe tash ti do ta mbrosh të gjithë që gënjesh. Pastaj jo, tani mos fluzi i kokë. Çimi Andi, më sin mos se ke mendje të ta them prapë. Më dëgjoj çfarë po të them. Ore, kur është bërë kjo deklaratë, ishte shkatruar 99.2% apo jo? Të lutem, më dëgjoj.
Se ky është për ta arritur ke ky 99.2%, më dëgjoj një sekond. Po nuk ka rëndësi si gënjen ata. Sa më rënd kjo që po të them. A gënjen as gënjen. Shkonin çunat, merrnin pjesë.